Edhe sot teatri nuk është më. Në atë vend është ground zero. Nuk ekziston asgjë, pavarësisht se është rrethuar për të ndërtuar një teatr i ri, ju po luftoni që të ndërtohet në stilin e të vjetrit. Por gjithsesi ai nuk do të jetë më i njëjti teatr. A nuk do ishte më mirë që të ndërtohej një teatr i ri që i përshtatet gjithashtu dhe kohës? Jo, mendoj unë, sepse për arsye që edhe janë thënë, po historia ka shumë vlerë. Qoftë kjo edhe e ringritur ashtu siç ishte, sigurisht që unë do doja të ruaj ajo që ishte. Ishte një gjë shumë autentike ajo që të prekësh aty, edhe njeriu atë ndjesi ka, kur shkon atë për turizëm, kur shkojmë në vende të tjera, atë ndjetike ndjesi që këtu ka prekur dikush para 1000 vjetësh apo para, qoftë edhe para 30 vjetësh saç ishte teatri, dhe sigurisht ajo të krijon një emocion të veçantë. Po historia njef edhe rindërtim dhe prap, njerëzit në për muzera, në për bot, kryojnë realitetet 3D, kryojnë nga forma nga më të ndryshmet vetëm për të futur në të njëjtën një gjë që ka qenë dikur, sepse e vetëmja gjë që po ta shikosh të tërën, e vetëmja gjë që ka sens në jetë është trashëgimia, se po si është trashëgimia, dhe ishim thjesht sa makineri që fillon, baron, dhe nuk ka kuptim kur nuk qojmë gjë nga njëri brez të tjetëri, kështu që ai teatër ka vlerë dhe nuk i hum vlera se u ringrit ashtu siç ishte aty ku ishte. Ka një vlerë historike shumë të madhe që ti thysh prapë në atë në të njëjtën strukturë që ka qenë, në të njëjtën hall, në të njëjtin dhe teatri i ri dhe modern, nuk ka pse mos jetë modern në kuptimin e cilësisë, ajo arkitektura tjetër e njëjtë, apo nuk ka pse mos jetë modern nga brenda, apo mos ketë nën tokën, apo nuk kanë pse mos bëhen ato gjëra. Tani është mundësia që të bëhen. Dhe një teatr ndryshe modern mund ndërtohet fare mirë diku tjetër, s'ka pse të ndërtohet pikrisht aty dhe mendoj që duhet të rindërtohet edhe për t'i dhënë vlerë asaj protestës që përmenda përpara, sepse duhet lihet një njoll që këtu fitoi drejtësia apo këtu fitoi qytetaria. Për 4 vite protest, 4 vite nga shembja e asaj godine, sot ka më shumë vlerë muret e saj, qatia, apo ajo shpirti të qenurit bashkë për të luftuar për një kauzë? Shpirti, ta thash, godina e merë vlerën nga njerëzit, nga shpirti. Pa dyshim që ka më vlerë shpirti, dhe prandaj thash ajo të ndërtohet si simbolik saj, përveç të tjerave, sepse shpirti është ai që e trashgohet edhe ajo e mban gjallë dhe ajo të bën që të arrish diçka tjetër nesër, se nuk është puna që të arrijet vetëm kjo kaos. Puna është që lihet një farë që nesër të luftohet për një kaos tjetër të drejtë dhe të fitohet dhe ajo kaos dhe drejtë. Lihet një farë se si qytetaria duhet të luftoj kundër kur çmendet pushteti. Me gjithë atë, gjatë protestës ju keni kaluar disa stade, ndër të tjera keni kaluar edhe atë politik. Kujtoj këtu zonjë Kalaja, e cila kishte një ambicie për të garuar për kryetare e Bashkisë së Tiranës në mënyrë që të bënte drejtësi me çështjen e teatrit. A u lënduat nga ajo garë që nuk përfundoi sikurse pretenduat, jo, duke mos marrë një mbështetje që ndoshta do doni të ishte më e madhe? Jo, e para njëherë ju e dini si funksionon politika dhe nuk do thotë që një njerëz që garon për diçka të caktuar do arrisë se s'bën sot nesër atë. Nuk është të thënë që Adriana nuk u bë kryetare bashkie dhe mbaroi sëria e teatrit apo mbaroi Adriana qoftë edhe me ambicet e veta personale. Njeriu do të japë një kontribut të caktuar në mënyrën e vet, Adriana do ta japë politike, se kjo është pyetja edhe që po ne po flas tani për ne si në lidhje me teatrin, nuk është që mbaroi lufta për teatrin se nuk fitoi atë. Ajo do japi kontributin në një mënyrë tjetër, në një vend tjetër, mund të garoj prapë nesër pas nesër, nuk ka rëndësi. Belindi ishte një kandidat që ne e shikojmë si potencial të mundshëm për të rindërtuar teatrin nesër pas nesër. Belindi ndërkohë nuk dëshiron më të kandidojë për Bashkinë e Tiranës, të paktën këtë ambicie e ka shprehur që nuk e ka më, por ju jeni bashkuar protestës së tij. Po ideja është të fitoj kauzë. Njerëzit janë thjesht kontribuojnë në mënyrën e vet, kushdo të kontribuojë, domethënë nuk ka rëndësi politike, domethënë partijake ose brenda partisë apo jashtë partisë, rëndësi ka që të arrihet qëllimi. E drejtë. Kjo protest 5D që organizohet para Bashkisë së Tiranës, me mbështetës kryesisht opozitar që kërkojnë largimin e kryebashkiakut Veliaj, sa ju bën juve pjesë të kauzës? Të cilës kauzë? Të kauzës për prishjen e teatrit. Pra, dua të them, a ju mdjekin dot ata? Jo, dua të them, në këtë protest që po bëni, e ndjeni veten që
këta qytetarë demokratë ju bashkohen kauzës tuaj, apo janë aty thjesht për aferën PSD? Rëndësi ka qëllimi që është i drejtë. Se për çfarë afrohen njerëzit, për sa kohë afrohen për një qëllim të përbashkët dhe të drejtë, mua s'më intereson fare, sepse përzihen ca gjëra që nuk janë thelbi i bisedës. Thelbi i bisedës janë shkeljet që ka bërë kjo qeveri, shkeljet që ka bërë Jon Velia konkretisht, edhe që Velia jo vetëm që duhet largohet nga bashkia, po dhe duhet dënohet për ato që ka bërë. Tani se kush vjen për Velien dhe për çfarë qëllimi konkret vjen gjithsecili aty, kjo nuk është fare as thelbi problemit edhe as shqetësuese, sepse thuhen ca kështu, ky vjen për qëllime politike, ky vjen për qëllime partiake, po s'ka ne gjë të keqe që të kesh qëllime politike. Çdo parti ka qëllime politike, s'ka si gjë të keqe, rëndësi ka je me drejtën apo me të padrejtën. Ato njerëz që vinë aty në këtë rast janë me drejtën. Nëse mund bëjnë një gjë të padrejtë, mund të jenë për një luftë padrejtë, unë do jem kundra personalisht. Nuk ka rëndësi, sot jemi për këtë qëllim. E njëjta gjë ishte edhe këta atri, që thuaj jo po vin këto, po vin ato, aty kushdo që ka ardh ka qenë për një qëllim që ishte i drejtë, siç ishte teatri. Pastaj jeta kjo është të bashkon në një pikë, të ndanë në një pikë tjetër. Sot në këtë pikë jemi të bashkuar dhe mendoj që duhet jemi të bashkuar shumë më tepër për një qëllim që po na po bëhet shumë i rëndë, sepse